Rreshtit e ditëve të fundit në Lezhë kanë detyruar qeverinë të veprojë shpejt duke akorduar një fond për të parandaluar përmbylljet në këtë qark, ndërkohë që kjo situatë ka vënë në gatishmëri pushtetin vendor dhe bordin e kullimit për të minimizuar rrezikun e përmbylljeve. Qeveria shqiptare pritet të akordojë një fond emergjence prej afro 10 milion lekësh të rinj për të minimizuar rrezikun e përmbylljeve në tokat e qarkut tonë. Nga anja tjetër, drejtues të bordit të kullimit thonë se do të kenë një ndërhyrje gjatë këtyre ditëve. Por moshapja kanaleve kulluese mbetet një rrezik evident. Përqendrimi më i madh është në hidrovorin e Talës, ku investimi duhet kishte mbaruar një vit më parë. Kreu i bordit kullimit në Lezhë Petri Gjoni kërkon një bashkëpunim më të madh të zgjedhurve vendor. Kanalet e treta do të ishin hapur më mirë në mënyrë që të funksionojnë mirë edhe kanalet e para dyta. Një gjë e tillë nuk është bërë nga pushteti vendor, banorët e zonave mos rrinë duke folur vazhdimisht për përmbytje dhe parcelet veta, po normalisht edhe ato të përfshihen në pjesën e hapjes kanaleve në tokat e tyre. Nga ana tjetër, drejtues të komunave të rrezikuara nga përmbytjet thonë se nuk kanë fonde për hapjet e kanaleve që kanë nën përgjegjësi, ndërsa shtojnë se ankesat e tyre janë dërguar qeverisë për shumë muajsh. Edhe kanalet janë një fond që komuna nuk mund t'i përballojë. Gjendjen kritike për sa i takon përmbytjeve e pranojnë dhe banorët e zonës. Ka kohë që janë pastruar, po nuk pastrojnë kanalet, ka përmbytje të mëdha. Kush përgjegjet për këto? Gjeologët thonë se problemi i përmbytjeve në Lezhë ka zgjidhje, ndërsa flasin dhe për faktorë të tjerë që çojnë në situata problematike. Në një intensitet rreshjesh që bjen me densitet të madh, nëse energjia elektrike në alet një orë rritet 50 cm niveli. Po kështu, linja nëntokësore që është këtu, kanë 13 vene në puseta që mundet më shku lagështia që nuk varet nga njerëzit, po në varet më shku lagështia edhe më kriju avari edhe me ditë tona. Megjithatë, askush në Lezhë nuk është i sigurt se rreshtjet nuk do të shoqërohen me përmbytjet edhe këtë herë. Një arsye kryesore është dhe rreziku i pashmangshëm i përmbytjeve në Torovic, pasi niveli i tokës atje ka rënë dhe hidrovori e ka të pamundur largimin e ujit.